Rikthehemi drejt për drejt ndërruar shikues me kolegen Klodiana Lala e lajmërova bisedën me të edhe pak më parë, patëm një lidhje të drejt për drejt me selinë e Partisë Demokratike në një deklaratë zotit Berisha, ndërkohë mirë pres Klodin. Klodi, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Do ta nis bisedën sepse sapo ke mbërritur nga një takim që ke zhvilluar sot gazetarët, një takim informal me kreun e SPAK, apo jo? Çfarë prodhoi ky takim? Ishte një takim i gazetarëve të terrenit dhe atyre që mbulojnë çështjet e drejtësisë me drejtuesin e prokurorisë së posaçme, një takim i cili është zhvilluar edhe disa herë të tjera informal, por zoti Dumani ka kthyer në një traditë, nëse mund ta themi kështu, një bashkëbisedim me gazetarët për të kuptuar jo vetëm cilat janë interesat tona në një farë mënyre, por edhe për të dhënë një farë sensi informacion lidhur me ecurinë e hetimeve për çështjet bushme penale që kanë të bëjnë me krimin organizuar apo me korrupsionin që kanë dhuar prokuroria e posaçme. Sigurisht zoti Dumani, duke qenë një prokuror me eksperiencë, nuk është shumë i lehtë, pavarësisht pyetjeve të vështira që u bën nga gazetarët, ishte shumë e vështirë që t'i merrje lajme. Megjithatë, gjithsesi ne jashkëputëm disa detaje, pyet për çështje shumë të rëndësishme për hetimin ndaj zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Ai deklaroi edhe pse me një frazë të ftohtë edhe të prerë, por deklaroi që në këtë hetim ka zhvillime surprizuese, se çfarë nuk kuptojnë këto zhvillime sa i përket çështjes penale ndaj zotit Ahmetaj, i cili akuzohet në edim për disa vepra penale, siç është korrupsioni, vepra penale pastrimi të parave, fshehjes së pasurisë etj. Me radhë. Nuk jam në gjendje ta them, por me sa kuptova, për shkak të pajisjeve që janë sekuestruar gjatë hetimit, pajisje që kanë të bëjnë me kompjuter, pa elektronike. Ndërkohë për shkak edhe të disa celularëve që janë marrë bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë apo pjesëtarëve të familjes, me sa duket kanë rezultuar të dhëna që mund të përfshihin edhe njerëz të tjerë të rëndësishëm në këtë hetim, por gjithashtu e rëndojnë sipas zotit Dumani dhe pozitën e zotit Ahmetaj. Gjithashtu na u bë me dije që kishte të bënte me verifikimin e rolit ish-ministrit Damian Gjiknuri. Ne kemi bërë publike, News 24 ka qenë televizioni i parë që publikoi lajmin që zoti Gjiknuri kishte udhëtuar me pronarët de facto të inceneratorëve, de jure dhe de facto, por në rastin e inceneratorit Tiranës, siç është zoto Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, zoti Gjiknuri në atë kohë pretendoi që udhëtimet nuk ishin financuar nga ana e tyre, por megjithatë, drejtuesi SPAK gjatë këtij takimi informal deklaroi që është duke u verifikuar edhe roli i Damian Gjiknurit dhe tha që nuk do të kursehet askush nëse rezultojnë prova dhe fakte. Unë dalëm shumë edhe tek pjesa e zyrtarëve të tjerë të lartë, si që është rasti zotit Beqaj, për cilin gjykata e posaçme ka orientuar prokurorin të vijojë hetimin, e gjithashtu edhe në rastin e hetimit ndaj ish presidentit Ilir Meta, për cilin e konfirmoi zyrtarisht, sikur se dhe News 24 ka deklaruar dhe publikuar më herë, që ka dërguar letër porosim drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe është duke pritur përgjigjen e tyre.